This shipment has been possible through the support of the government of Luxembourg. We have been partnering with the government of Luxembourg and supporting the Ministry of Public Health over the last 4 years in strengthening the frontline health workers. The program has been reaching to an estimated 16,000 families every year in empowering every pregnant woman to have the best pregnancy, as well as every child to have the best start to life. We will be continuing to work with the government of Luxembourg and support Ministry of Health at times of COVID. Pandemia Covidit 19 për jo vetëm për komunën tonë, por për këtë Kosovën është një përvojë e re. Fatkeqësisht një përvojë jo edhe as e mirë, e hidhur. Fillimi ishte shumë i rënd, edhe për punëtorët shëndetësorë dhe popullatën. Ka pas edhe shqetësime, ndoshta edhe deri në shkallën e panikut. Fillim kemi pas probleme organizative, derisa jemi pajisë edhe me pajisje mbrojtëse personale. Tash nuk qëndrojmë keq. Mirë po, këto pajisje nuk do të thëtë se na mjaftojnë për kohë shumë gjatë, edhe nëse kemi rastet të shtume, fluks të pacientve me COVID-19. Želim ovom prilikom da se zahvalim kancelariji UNICEF-a na donaciji zaštitne opreme koju već drugi put za 10 dana dobijemo od njih. Mi smo pre 10 dana imali jednu isporuku gde smo dobili određenu količinu zaštitne opreme. Ovo je danas već druga količina koju dobijamo, tako da smo veoma zahvalni osoblju UNICEF-a koje misli na nas, zdravstvene radnike, kako da se u ovim vremenima epidemije adekvatno zaštitimo od eventualne infekcije virusom COVID-19. Mira me e mirë për mu mbrojtë. Edhe ajo që ka kërkojmë prej qytetarëve është që të qëndrojnë në shtëpi. Neve këto pajisje në nevojitën për me ofru juve shërbime. Punëtorë shëndetësorë duhet jenë sigurët. Pa pajisje personale mbrojtëse është kjo shumë vështirë e realizushme. Bashkëpunimi me juve është i domosdoshme. Prandaj ju lutem, qëndroni në shtëpi, në këtë mënyrë do të na ndihmoni edhe neve. Ono što je bitno da znaju svi naši sugrađani da ih molimo da se što manje kreću, da što manje kontakata bude između ljudi, da koliko god mogu nose zaštitnu masku ili rukavice i što je najbolje da ostanu kod kuće i samim tim budu zaštićeni narednih dana kada se očekuje da će virus biti i dalje na snazi.